Qeveria Maqedonisë së Veriut ka ndarë 3 milion euro për lirimin e qytetarëve serb nga pagesa rrugore, reagon opozita shqiptare. Presidenti Bendarovski dhe Radef janë të bindur se do t'i tejkalojnë problemet ndërmjet dy vendeve. Dobrila Kacarska është zgjedhur kryetare gjukatës kushtetuese duke zëvëncuar kështu Salim Muratin, të cilit i përfundon mandatin 9-vjeçar. Për herë të dytë dorëzohet në kuvend propozimi për mbajtjen e një referendumi për projekt ligjin e propozuar për librat shkollor. Përshëndetje, shikues të nderuar. Qeveria ka ndarë 3 milion euro për lirimin e qytetarëve serb nga pagesa rrugore gjatë sezonit turistik. Ndaj këtij vendimi ka reaguar opozita shqiptare, të cilët akuzojnë se me këtë vendim qeveria diskriminon të gjitha vendet tjera fqinje si dhe qytetarët e vet. Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa i kanë bërë thirrje qeverisë që urgjentisht të ndryshojë vendimin. Qeveria miratoi vendimin për të liruar shtetasit e Serbisë nga pagesa rrugore gjatë tranzitimit në përvendin ton në periudhën e pushimeve verore. Gjatë 3 muajve të verës, turistët nga Serbia do të pajisen me M-Smart kartela për kalimin falas në përpikat pagesore dhe për to Ministria Financave si pas këti vendimi do të ndaj rrëth 3 milion euro. Qeveria në sansën e djeshme miratoi informatën e përpiluar nga nërmarja për udhë shtetrore dhe Ministria Transportit dhe Lidheve që ka të bëj me përgatitën e kartelave elektronike për turist nga Republika e Serbisë, të cilët do të tranzitojnë ka koridori 10 prej 15 qershorit deri më 15 gusht të këti viti. Angazhohet Ministria Financave që të transferoj 172 milion denar për përpilimin e 200.000 M-Smart kartelave. Ministria Brendshme është angazhuar që të shpërndaj kartelat elektronike veturave që do të hynë në teritorin e Republikës e Maqedonisë së Veriut në pikën kuvitare në Tabanoc. Dhe këti vendimi ka reaguar opozita shqiptare, të cilët akuzojnë se me këtë vendim qeveria diskriminon të gjitha vendet e tjera fqinje, si dhe qytetarët e vetë. Në veçanti, banorët e fshatrave për rreth autostradës që duhet të paguajnë taks për të hyrë në fshatin e tyre. Kjo është një vendim jo i drejtë, si për banorët e këtyre fshatrave, të cilët këtu bëjnë një pagesë, si kur edhe 3 kilometra të kalojnë, bëjnë pagesë kurse ato do të jenë të liruara. Mbase kjo është një qëndrim i qeverisë si lëmosh ndaj Serbisë për shkak të paaftësisë së vet gjatë vaksinimit dhe lëshimit të vaksinave COVID-19 për të ndihmuar Serbisë. Mendoj se na kemi marrëdhënie shumë të mira fqinësore me gjithë shtetet dhe jo vetëm me Serbinë, kështu që na mendojmë se bëhet diskriminim ndaj shteteve fqinje të tjera. Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa i kanë bërë thirrje qeverisë që urgjentisht të ndryshojë vendimin. Ata propozojnë që në radhë të parë të gjendet zgjidhje përhershme për banorët lokal, që paguajnë edhe pse nuk shfrytëzojnë autostradat. Gjatë sezonit turistik, opozita shqiptare kërkon që nga pagesa rrugore të lirohen shtetasit e të gjitha vendeve fqinje, dhe me kusht nëse destinacion kanë qendra turistike në vend, por jo edhe ata që vetëm tranzitojnë për të shkuar në vende të treta. Gjatë 24 orëve të fundit, 14 persona kanë vdekur për shkak të komplikimeve të shkaktuara nga koronavirusin, ndërkohë janë regjistruar edhe 46 të infektuar të rinj. Ministria e Shëndetësisë informoi se në 24 orët e fundit janë kryer 3073 testime për COVID-19, ndërsa janë shëruar 147 persona. Gjatë 24 orëve të fundit, 14 persona kanë vdekur për shkak të komplikimeve të shkaktuara nga koronavirusi, ndërka që janë regjistruar edhe 46 të infektuar të rinj. Ministria e Shëndetësisë informoi se në 24 orët e fundit janë kryer 3073 testime për COVID-19, ndërsa janë shëruar 147 persona. Gjithsej janë raportuar 14 persona të vdekur, 8 persona nga shkupi të moshës 56-65 vjeç, nga 2 persona nga Kostivari dhe Kërçova, të moshës 59-13 vjeç, dhe nga një nga Kumanova dhe Tetova, të moshës 60-14. Numri i përgjithshëm i personave të diagnostifikuar me COVID-19 në vendin tonë që nga fillimi i pandemisë është 155.117.
Numri I pacientëve të shëruar është 147.190, numri I vdekjeve është 5.356 dhe numri I rasteve aktive është 2.571. Në ndërkohë, vaksinimi po vazhdon dhe si pas Ministrisë së Shëndetësisë, interesimi për vaksinim po rritet çdo ditë dhe deri më tani numri personave që kanë shprehur dëshirën për vaksinim përmes platformës në internet, vaksinacia.mk, është 422.503 qytetarë. Në pikat e vaksinimit në të gjithë vendin përfshir ditën e djeshme janë vaksinuar gjithsej 224.336 qytetar. Dozën e parë të vaksinës djemurën 2.958 qytetar, kurse dje gjithsej janë vaksinuar 6.920 qytetar. Në tërë teritorin e vendit janë aplikuar gjithsej 267.167 doza vaksina, shkurse janë rivaksinuar 22.831 qytetar. Sipas shifrave të fundit, 46% të popullsisë mbi moshën 70 vjeç kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës, ndërsa 39% të popullatës mbi moshën 65 vjeç janë vaksinuar me të paktën një dozë të vaksinës. Presidenti Sevo Pendarovski beson se do të tejkalohen problemet aktuale me Bullgarinë. Kreu I shtetit Maqedonas ka pasur takim të shkurtër me presidentin Bullgar Rumen Radev, ku deklaruan se patën një diskutim për të filluar atë që e ruajnë, që e quajnë rindërtim të besimit të ndërmjet dy vendeve. Të gjitha problemet do të tejkalohen dhe këto çështje të vështira në të ardhmen do të shërbejnë për parafrim. Kështu ka deklaruar presidenti I vendit Stevo Pendarovski pas takimit me homologun e tij bullgar Rumen Radev. Ata zhvilluan një takim të shkurtër në aeroportin e Shkupit para udhëtimit të tyre në Vatikan. Në deklaratë për media, presidenti Pendarovski tha se nga takimi nuk ka diçka konkrete, sepse ishte thjesht një takim miqësor, ndërsa kanë biseduar vetëm për ndodhit në Bruxelles. Kjo ishte vetëm një bisedë fillestare gjatë këtij takimi të shkurtër. Do të kemi mundësinë të bisedojmë edhe në Rom, po edhe gjatë kthimit të bisedojmë në mënyrë shtesë. Vlerësoj se është e nevojshme rikthimi I besimit dhe si miq të flasim edhe për çështjet më të vështira, të cilat për momentin na ndajnë. Ndërsa unë shpresoj se së shpejti do të na afrojnë. Nevojitet të kemi ndërtim të besimit me Bullgarinë si miq dhe të bisedojmë edhe për çështjet më të vështira që për momentin na ndajnë. Shpresoj se në të ardhmen këto çështje do të na parafrojnë. Përndryshe, presidenti bullgar Rumen Radev u shpreh se udhëtimi I përbashkët me presidentin Pendarovski dhe shënimi ditës së Shën Kirilit dhe Metodit është mundësi e shkëlqyer për rinisjen e dialogut mes Sofjes dhe Shkupit për gjetje të zgjidhjes së kontestit mes dy vendeve. Udhëtimi në Rom për të nderuar vëllezërit Shën Kirili dhe Metodi është rast I mrekullueshëm që të freskojmë dialogun mes dy vendeve në nivel më të lartë dhe të theksojmë dëshirën tonë të përgjithshme për zhvillim të lidhjes sonë në frymën e miqësisë dhe fqinjësisë së mirë. Prej aeroportit ndërkombëtar të Shkupit, Pendarovski dhe Radev do të udhëtojnë së bashku për në Rom për të nderuar vëllezërit Shën Kirili dhe Metodi. Ministri I jashtëm I Gjermanisë Mihail Roth kërkon hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në një postim në mediat sociale, Roth shprehet se ka ardhur koha që Bashkimi Evropian të mbajë premtimet. Mëtej shefi I diplomacisë së Gjermanisë shprehet se ardhmja e Ballkanit Perëndimor është evropiane dhe BE-ja duhet të veprojë tani. Ka ardhur koha që BE-ja të mbajë premtimet për të nisur bisedimet për anëdarësimin e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. E ardhmja Ballkanit Perëndimor është evropiane, të veprojmë tani me vendosmëri që të mos ketë dyshime më vonë për të, ka shkruar Roth. Ministri Gjerman do të qëndrojë 2 ditë në Shkup, ku do të ketë takime me krerët e shtetit. Dobrila Kacarska është zgjedhur kryetare e gjykatës kushtetuese duke zëvendësuar kështu Salim Muratin, të cilit I përfundon mandatin 9-vjeçar. Komisioni Parlamentar për zgjedhje dhe emrim nuk ka caktuar seancë për vërtetimin e 3 vendeve të zbrasta në gjykatën kushtetuese. Votat e 6 gjykatësve kushtetuese zgjodhën Dobrila Kacarska në kryetarit të gjykatës kushtetuese. Mandati I saj do të filloj më 2 qërshor atëherë kur dhe përfundon mandati I kryetarit aktual Salim Murati. Murati, Elena Gosheva dhe Nikola Ivanovski largohen nga kushtetuesja më 2 qërshor, sepse u skadon mandati I tyre 9 vjeçar. Komisioni Parlamentar për zgjedhje dhe emrim nuk ka caktuar seancë për vërtetimin e 3 vendeve të zbrasta në gjykatën kushtetuese. Për këtë, gjasat janë të mëdha që kjo gjykatë
gjykatë gjatë verës të punoj me vetëm 6 gjykatës kushtetues. Kacarska u zgjodh gjykatëse kushtetuese në nëntor të vitit 2020 me propozim të këshillit gjyqësor. Ajo ka qenë gjykatëse në gjykatën penale që nga viti 1986, Kacarska ka përvoj prej 30 vitesh si gjykatëse. Krahas lëndëve penale ka gjykuar edhe lëndë të materjes civile. Ajo i ka gjykuar lëndët si sulmi organizuar në kuvend më 27 prill, tanku, transporteri 300. Kacarska ishte pjesë e grupeve punuese për përgatitjen e disa ligjeve edhe atë, ndryshime në ligjin për avokatur, ligji për shërbime gjyqësore, ligji për ndryshime dhe plotësime, në ligjin për procedurë civile. Gjithashtu ishte njëra ndër autoret e manualit për kryetarët dhe sekretarët e gjykatave të sapo zgjedhura. Kacarska ka lindur në vitin 1957 në Resnje, ka diplomuar në Fakultetin Juridik pranë Universitetit Shën Kirili dhe Metodi në Shkup në vitin 1982, ndërsa provimi të jurisprudencës i është nënshtruar në shkurt të vitit 1984. Mbrojtja në rastin tortura fjalët e saj përfundimtare do të vazhdoj më 31 maj. Në seancën e sotme për këtë rast, fjalën përfundimtare kanë dhënë një pjesë e mbrojtjes së të akuzuarit të parë, Sasho Mjalkov, apo avokati Lupqo Shfërgovski, i cili ka thënë se akt akuza për rastin tortura bazohet në supozime boshe. Sipas avokatit Shfërgovski, përvajtësues i akt akuzës, jo vetëm që nuk ka prezentuar asnjë provë, por sipas tij nuk ka shfaqur asnjë indicie që Mjalkovi ka nxitur të tjerët për të kryer vepër penale, e cila u ngarkohet. Prandaj ai kërkoi që gjykata të vendosë për lirimin e klientit të tij. I akuzuari i parë në këtë rast është ish drejtori i DZK-s, Sasho Mjalkovi, i cili në akt akuzën e shtruar nga ish prokuroria speciale publike dyshohet për veprën penale torturë dhe veprime të tjera jo njerëzore dhe poshtruese dhe ndëshkim. Për veprën e njëjtë penale dyshohen edhe 6 ish pjesëtarë të njësitit Alfa. Ky rast ka të bëjë me arrestimin e Lube Boshkovskit në vitin 2011. Për herë të dytë, nisma qytetare Libra dhe Mësim duhet të ketë ka dorëzuar në kuvend propozimin për mbajtjen e një referendumi për projekt ligjin e propozuar për librat shkollor. Herën e parë propozimi është cilësuar si pa rregullt, drejtuesit e nismës u bën thirrje deputetëve të kuvendit që të mendojnë mirë se çfarë hapi do të marrin. Nisma qytetare Libra dhe Mësim duhet të ketë përsëri ka dorëzuar propozim për iniciimin e një referendumi në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, pasi herën e parë e njëjta ishte vlerësuar si e parregullt. Iniciativa ka për qëllim shprehjen e vullnetit të qytetarëve për projekt ligjin e propozuar për librat shkollor. Dragana Spasevska, koordinatore e Nismës, shpreson se kësaj radhe iniciativa do të pranohet si e rregullt, ndërsa i bëri thirrje deputetëve të Kuvendit të mendojnë mirë se çfarë hapi do të marrin në vijim. Pasi qytetarët ishin ata që u kanë dhënë votat e tyre për t'i përfaqësuar nëpër institucionet shtetërore. Spasevska gjithashtu shtoi se janë grumbulluar rreth 300 nënshkrime për iniciimin e referendumit, dhe nëse e njëjta pranohet nga institucioni ligjvënës, atëherë vijon mbledhja 10.000 nënshkrimeve. Do të luftojmë të gjithë së bashku dhe do t'i përdorim të gjitha mjetet juridike për ndalimin e procedurës për sjelljen e ligjit. Dua t'i drejtohem të gjithë politikanëve, deputetëve dhe delegatëve evropian, që kjo është një iniciativë qytetare apo zëri i qytetarëve e cila është kundër këtij propozimi. Përveç kësaj, të gjithë politikanëve dhe të gjithë deputetëve të kuvendit i bëj ftesë të dëgjojnë zërin e popullit dhe të respektojnë qëndrimin e qytetarëve. Ndërkaq, lidhur me këtë rast ka reaguar edhe ministri i Arsimit dhe Shkencës Mila Sarovska, e cila përsëriti qëndrimin e saj se gjatë takimeve që kanë pasur me prindërit. Kërkesa kryesore e tyre ishte barazia gjinore dhe jo digitalizimi i librave, duke shtuar se reformat në arsim janë të patjetërsueshme. Disa herë si ministri kemi thënë se dialogu është i hapur në mënyrë të vazhdueshme me të gjitha palët e prekura që kanë propozime konstruktive. Ne jemi të hapur, një pjesë e madhe atyre propozimeve janë pranuar dhe janë futur në zgjidhje ligjore. Përgatitjet për fillim me programet e reja mësimore për klasat e para dhe të katërta dhe modernizim të arsimit rrjedhin në kontinuitet. Reformat duhet të ndodhin, ndryshim në arsim patjetër të ketë. Megjithatë, si vërtetim për misionin dhe qëllimet e iniciativës qytetare, sot janë organizuar protesta në kryeqytet dhe në disa qytete tjera të Maqedonisë së Veriut me fillim nga ora 18:00. Koordinatorja e grupit i bëri thirrje të gjithë prindërve që të bashkohen protestave për të shprehur revoltën e tyre.
Në shkollën e mesme profesionale Zdravko Cvetkovski sot është bërë promovimi të gjitha drejtimeve që ofrohen për nxënësit. Zëvendës drejtori i shkollës Tesni Metemi tha se interesimi i gjeneratave të reja është i madh dhe po rritet nga viti në vit. Ngjarja është realizuar në kuadër të fazës së dytë nga kampanja Mëso me Mençuri, Puno me Profesionalizëm. Në kuadër të fazës së dytë nga kampanja Mëso me Mençuri, Puno me Profesionalizëm, në shkollën e mesme profesionale Zdravko Cvetkovski u bë promovimi për të gjitha drejtimet që ajo i ofron për nxënësit. Të përfshirë degët e dizajnit, arkitekturës, ndërtimtarisë, gjeodezisë, montues të ndërtimit dhe montues të plakave dhe dyshemeve, zëvendës drejtori i shkollës Tesni Metemi tha se interesimi gjeneratave të reja është i madh dhe po rritet nga viti në vit. Ndërsa si më pak të interesuar, a i cilësoj atë të degës ndërtimtari dhe gjeodezi. Interesimi është e dizajni dhe arkitektura më shumëti. Atje kemi, themi, mbushen klasat, kurse këto tjerat janë pak më dopta. A të kundër të ndurët, janë ndërtimtaria është kërkese tregut punës në Maqedoni, do kisha bo apel në nxënësve të regjistronë në drejtimet ndërtimtari dhe gjeodezi. Po, kemi interesim çdo vit më shumë e më shumë. Etemi gjithashtu tha se nxënësit që do të jenë në arsimin 4 vjeçar në të gjitha drejtimet, me aplikimin në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, do të fitojnë bursë, kurse ato të 3 vjeçares do të mund të marrin nga 3.500 denar për çdo muaj si ndihmë financiare. Pas konkursit për artistët e pavarur të shpallur në dhjetor të vitit 2020, me të cilin artistët kërkojnë të drejtën për mbulimin e harxhimeve për sigurim shëndetësor dhe kontributet e tjera mujore, Ministria e Kulturës ende nuk e ka parë të arsyeshme që edhe pas 5 muajve të shpallë këto rezultate në webfaqen e ministrisë në mënyrë transparente, ashtu siç do të duhej dhe ashtu siç funksionon çdo shtet normal demokratik. Por njoftimet për fituesit u janë lëshuar vetëm atyre, kanë akuzuar sot nga Alternativa. Nga kjo parti thonë se kjo nuk është shkelja vetme, ndërsa kujtojnë opinionin se sipas ligjit për kulturë, këto rezultate është dashur të shpallen në webfaqe, pra në mënyrë transparente, qysh më 15 janar të vitit 2021. Zëdhënës Orhan Murtezani tha se rishqyrtimi i këtij vendimi do të ishte më pritur edhe nga artistët, nga se ashtu të gjithë artistët në mënyrë objektive do ta fitonin të drejtën e merituar. Nga informacionet që kanë arritur deri tek ne, është e çuditshme se si këtë të drejt e kanë fituar vetëm artistët Maqedonas. Ndërsa në anën tjetër e kemi një absurd, sepse asnjë artist shqiptar nuk e ka fituar këtë të drejt. Që gjendja të jetë edhe me kontradiktore, përkundrejt trumpetimit të kësaj qeverie si qytetare, në komisionin e fjalë nuk ka pasur asnjë antar shqiptar, gjë që përbën diskriminim të llojit të veçantë. Kjo është arsyeja që Alternativa i bën thirrje ministrës së Kulturës Irina Stefoska që të tërheqë këtë vendim dhe komisionin e emëruar në dhjetor të vitit 2020 ta shkarkoj për të krijuar një komision tjetër me përbërje multietnike. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u takua me kryetarin e LDK-s Lumir Abdigjiku. Takimet me Abdigjikun një paraprin ftesa që Kryeministri Kurti u a ka dërguar tre liderve të partive opozitare me qëllim të informimit dhe bashkërendimit të spektrit politik për çështje me interes të Republikës së Kosovës. Kreu i qeverisë fillimisht ka takuar liderin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, ndërsa kryetari i PDK-s Enver Hoxhaj më 21 maj përmes një letre i është përgjigjur Kryeministrit Albin Kurti duke njoftuar se nuk do të shkojë në takimin me partitë opozitare të thirrur nga Kurti. Kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku pas takimit me kryeministrin Kurti tha se së bashku me nënkryetarin Aziri kanë propozuar një ofertë LDK-s lidhur me dialogun. Gjithashtu ai konfirmoi se nuk do të marrin pjesë në dialog pasi Kosova nuk ka nevojë për ekip negociator. Krejt kjo pasi siç tha ai, shteti gëzon qeveri. Kosova nuk ka nevojë për ekipe negociatore sepse ka qeverinë dhe do të kërkojë llogari në parlament. Ne i kërkuam kryeministrit që të raportojë në parlament sa që shkon në dialog, para dhe pas, sepse kështu kemi vendosur gjatë kohës sa ishim në opozitë. Gjitha pozicionet tona i keni të prezentuara në dialog. Janë pozicionet e reciprocitetit, kërkim faljes,
edhe dialogu të brendshëm para dialogut të jashtëm. Tani janë këto pozicione të ri dizajnuara të kryeministrit, por gjithsesi është koha që dëshmoj veten në këtë dialog dhe do të ketë mbështetjen e gjithkujt përderisa sa vepron barr. Të premten komisioni hetimor në Shqipëri që ka marrë nën hetim presidentin Ilir Meta pritet i dërgoj kuvendit raportin me propozimin e shkarkimit të kreut të shtetit për shkelje të kushtetutës. Votimi i këtij raporti në kuvend do të bëhet më datë 10 qershor. Me të gjitha gjasat, se dhe votimi i shkarkimit pritet të ndodhë në të njëjtën seancë. Javën e ardhshme grupi parlamentar socialist pritet të kërkojë konferencës kryetarëve futje në rendite për diskutim dhe votim të raportit të komisionit hetimor më datë 10 qershor. Sirianët sot zgjedhin presidentin në mes krizës ekonomike dhe pandemisë së koronas. Votimi bëhet në 12.000 qendra votimi, ndërsa rezultatet e zgjedhjeve pritet të shpallen deri të premten në mbrëmje, 48 orë pas mbylljes së kutive. Kjo është hera parë që zgjedhjet presidenciale mbahen që prej fillimit të luftës më shumë se 10 vjet më parë. Në hyrje të qytetit të Damaskut, fotoja që të shoqëron kudo është ajo e presidentit Bashar al-Assad dhe mesazhi i themi po presidentit Assad, duke nënkuptuar kështu që fitoria për 55-vjeçarin është e padiskutueshme. Assadi ka përballë dy rival, por që absolutisht nuk quhen kundërshtar të tij në këtë garë. Bashar al-Assad është presidenti i Sirisë që prej 17 korrikut të vitit 2000 dhe me fillimin e luftës në vitin 2011 në vend nuk u mbajtën më zgjedhje. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian i kanë konsideruar zgjedhjet si një farsë. Sekretari i Shtetit i SHBA-s Antony Blinken ka thënë se vendi i tij do të ofrojë mbi 360 milion dollar si pjesë e përkrahjes urgjente për popullin palestinez. SHBA-ja do të ofrojë mbi 360 milion dollar përkrahje urgjente për popullin palestinez. Ne do ta nxisim komunitetin ndërkombëtar që të ofrojë më shumë ndihmë për përpjekjet humanitare dhe zhvillimore, shkroi në Twitter kryediplomati amerikan. Të martën, sekretari i Shtetit i SHBA-s Antony Blinken zhvilloi takimin në Izrael me kryeministrin e këtij vendi, Benjamin Netanyahu, dhe në Bregun Perëndimor me presidentin e Palestinës Mahmud Abbas. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion Lajmesh, do të takojmë sërish në edicionin qendror deri atëherë, mirëmbrëmje.